Kam punu në degën time financë për 5 vite në Manhattan. Disa nga projekte që kemi bërë kohë të fundit, një projekt në Paramus, kemi shitur për $1.4 milion, asnjë muj nuk duket si tjetri. Unë jam nga Tropoja, kemi 15 vite që kemi ardhur në Amerikë, konkretisht në New Jersey jetojmë. Kam kryer studimet e larta për administrim biznesi, dega financë, edhe kam punu disa vite në Manhattan si analist biznesi, por momentalisht merrem me real estate. Në atë kohë kam qenë 18 vjeçar, fillimet kanë qenë disi të vështira, për si çdo emigrant tjetër normalisht kemi has ato vështirësi tona, por fatmirësisht kemi pas njerëz, kemi pas familjar që na kanë ndihmu dhe jemi familiarizu shumë kollaj me vendin, edhe jemi integru, jemi angazhu, normalisht një ndihmesë e madhe ka qenë edhe fillimi i shkollës të lartë, ku kishit bësh me profesor, me njerëz të huaj.